Trajko Perçevski nga Fondi i Sigurimit Personal dhe Invalidorit Maqedonis, thot se fondi ka mjetet të mjaftueshme për pagimin e pensioneve të të gjithë qytetarëve. Njëherësi, a i potencoj se bashkëpunimi me Agjencinë e Mbikëqyrjes së Sigurimit Pensional me financim kapital është në nivel të lartë. Prej këtij viti, 15 shtatorje në Maqedoni shënohet si dita e vetëdijes për pension. Mendoj se këtu s'ka kurfar dileme, fondet të dhjetë i qëndrushëm, ma djelen në afatet e shkurtra. Nuk ka nevoj që qytetarët të friksohen për pensionet e tyre, nëse e kemi parasysh se shtetit gjithmonë do të gjejë mënyra, masa dhe aktivitete, me qëllim që të përmirësohet puna e fondit të sigurimit pensional dhe invalidor. Prej këtij viti, 15 shtatorje në Maqedoni shënohet si dita e vetëdijes për pension. Shënimi i kësaj dite, thonë nga MAPAS, bëhet me qëllim që të pensionuarit të informohen më shumë për sigurimin personale dhe për funksionimin e sigurimit kapital pensional të detyrueshëm dhe vullnetar. Në këtë drejtim, MAPAS disa vjet në radhë njofton, informon dhe edukon opinionin publik. Për shembull, i edukojnë të rinjët, bëjnë prezentime edhe në shkollat e mesme dhe në fakultetet, informojnë qytetarët me moton, ditë për ju, ditë të hapura për qytetarët, dhe gjithashtu publikojmë edhe broshura. Dervishi shtoi se deri më 31 gusht ka pasur gjithsej 417.000 antarë në sistemin e kapitalet të detyrueshëm të sigurimit pensional me financim kapital, dhe rreth 20.000 në shtyllë të tretë. Sipas tij, deri më tani janë akumuluar 720 milion euro në shtyllën e dytë. Sipas paralajmërimeve të drejtanishme, nga muaji dhjetor do të rriten pensionet për 5%.